Ministri i Brendshëm Sander Lesha ka zhvilluar sot një takim me prefektët, përfaqësues të njësive vendore në zyrat e gjendjes civile për adresarin dhe listën zgjedhore. Lesha apeloi të punohet më shumë në lidhje me adresat. Ai tha se është e papranueshme që një person që mban pasaportë shqiptare të mos deklarojë edhe një adresë të qartë. Situata është paradoksale. Edhe në dokumentat zyrtare nuk vendoset adresa, po punojmë për një hapësirë e nevojshme ligjore që të mos ju ofrojë shërbime atyre klientave që nuk kanë adresë. Do të ketë probleme edhe për njerëzit që kanë një pasaportë dhe nuk kanë një adresë, tha ministri Leshaj.